إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, vazhdojmë me ditën e gjykimit, me ditën e pendimit, me ditën kur njeriu do kafshoj duart e tij nga pendimi i madh, me ditën e tmerrit, të cilën e ka quajtur Allahu i madhruar el-Faza'ul Akbar, tmerri më i madh, tmerri më i madh. Kemi treguar në hutbet e kaluara gjendjet e njerëzve në këtë ditë madhështore, gjendja e mosbesimtarëve dhe gjendja e gjunafçarëve, dhe të do të tregojmë se cilë do jetë gjendja e besimtarëve të mirë në atë ditë. A do ta vuajnë ata të ditë apo jo? Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'an. Gjithashtu edhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në hadithe të sakta që besimtarët e vërtetë, besimtarët e devotshëm, njerëzit e mirë, bamirësit, dëshmorët, njerëzit e përkryer, ata nuk do ta vuajnë tmerrin asaj dite. Të gjitha këto tmerre që kemi treguar për atë ditë nuk u përkasin atyre, sepse ata u friksuan prej Allahut në dynja, dhe Allahu i madhëruar i siguroi ata në atë ditë. Allahu i madhëruar ka thënë për ta në Kur'an: Innal ladhina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mub'adun. Ata të cilëve u ka paraprirë e mira, domethënë që Allahu ka shkruar që do jenë për njerëz të mirë edhe kanë vepruar punë mirë për ta. Ata do jenë të larguar domethënë për xhenemit. La yasma'una hasisaha, nuk e dëgjojnë zhurmën dhe britmet e tij. Wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. Dhe ata do jenë të përjetshëm në ato gjëra që u pëlqejnë vetët e tyre. Do jenë të përjetshëm në to. Wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. La yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Nuk i trishton ata tmerri madhështor, tmerri asaj dite. La yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Kjo tregon që besimtarët e vërtet nuk tmerrohen dhe as nuk shqetësohen atë ditë. Në ditën kur shqetësohen shumica e njerëzve, edhe këta që nuk do shqetësohen janë të pakët, sepse edhe besimtarët e vërtet ndër njerëz janë të pakët. Dhe gjithmonë ata kështu kanë qenë. Edhe këta janë ata që i ka quajtur profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu el-ghuraba, të huajt. Të huajt mes njerëzve. Gjithë njerëzit të ecin turp mbas njëri tjetrit, kurse të huajt, të cilët kanë të vetmuar ndër njerëzit, këta janë ata që shpëtojnë. Dhe këta janë ata të cilët kanë zbatuar urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Dhe janë larguar nga ndalesat që i ka ndaluar Allahu i madhëruar. Dhe janë bindur
urdhëresave dhe këshillave të Kur'anit dhe të haditheve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Për këta ka thënë Allahu i madhuar në Kur'an: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Me të vërtetë për euliat e Allahut nuk ka as mërzi dhe nuk ka për ta frikë. Pastaj tregon Allahu i madhuar se kush janë euliat e tij, Allahu na bë prej tyre. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata të cilët besuan dhe ishin të devotshëm, këta janë euliat e Allahut. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fi hayatid dunya. Për ta është përgëzimi në dynja. Lahumul bushra fi hayatid dunya wa fil akhirah. Për ta është përgëzimi në jetën e kësaj bote dhe në ahiret. La tabdila li kalimatillah, nuk ndryshon fjala e Allahut subhanahu wa taala. Ky është premtimi i Allahut më dhuar që ka premtuar për njerëzit e devotshëm. Ka premtuar që për ta nuk ka frikë dhe nuk ka as mërzi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ata të cilët thanë Zoti jonë është Allahu, pastaj u drejtuan. Atyre u vinë me lajket dhe i përgëzojnë. I përgëzojnë dhe u thonë, mos kini frikë dhe atë mos u mërzisni. Mos kini frikë për atë që po vjen përpara jush dhe mos u mërzisni për atë që keni në dynja. Dhe arsyeja pse Allahu i madhuar i siguron këta njerëz në ahiret. Edhe këta nuk kanë frikë në atë ditë kur tmerrohen gjithë njerëzit. Kur nga çdo 1999 do jenë të tmerruar dhe të frikësuar. Kur do thinjen fëmijët e vegjël nga tmerri i madh. Kur nënat do lëshojnë fëmijët e tyre nga barqet e tyre edhe do largohen nga foshnjët që ju japin gjë, kur njerëzit do jenë të dehur pa pirë pije alkolike, ata do jenë të qetët. Edhe arsyeja është se ata ishin të frikësuar për Allahun në dynja. Ishin të frikësuar për Allahun në dynja, me atë lloj frike e cila i bëri ata që të largohen nga haramet. Dhe i bëri ata që të zbatojnë urdhrat. Kjo është frika e vërtetë. Ajo frikë që nuk e çon njeriu që të zbatojë urdhrat e Allahut. Dhe nuk e ndalon njeriu nga haramet, ajo nuk është frikë. Frika e vërtetë është ajo që ndalon njeriu nga haramet dhe nxit atë të bëjë punë mira. Kjo është frika e dobishme. Allahu i madhuar ka thënë në Kur'an: "Wa liman khafa maqama rabbi jannatan." Për atë që ka frikë qëndrimi përpara Zotit të tij, për të ka 2 xhenete. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhuar për besimtarët e vërtetë, të cilët i frikësojnë Allahun në dynja. Ata thonë në dynja: "Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Ne kemi frikë për Zotin ton një ditë të tmerrshme. Kemi frikë për Zotin ton një ditë të tmerrshme. Frikësuese, shqetësuese për njerëzit gjithë. Edhe nga që ata kishin frikë për kësaj dite në dynja, edhe punuan që Allahu t'i sigurojë për kësaj dite, për tmerrit dhe sherrit të kësaj dite. Allahu thonë më pas për ta në Kur'an: "Fa waqahum Allahu sharra zalika al-yawm." Dhe Allahu i madhëruar i ruajti ata nga sherrri i kësaj dite. Wa laqahum nadratan wa surura. Dhe u dha atyre shkëlqimin e fytyrës së tyre edhe lumturi. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Dhe u shpërbleu atyre për shkak të durimit të tyre me xhenete edhe në mëndafsh. Në mëndafshën e xhenetit. Gjithashtu transmetohet hadith qudsi, të cilin transmeton Shaddad ibn Aus, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu azza wa jall, wa izzati wa jalali, po pasha madhështinë time dhe krenarin time, nuk i bashkoj robit tim 2 siguri dhe 2 frika. Nëse robi im nuk më ka frikë mua në dynja, do të trem unë atë kur t'i grumbulloj robrit e mi. Dhe nëse ai më ka frikë mua në dynja, unë do të siguroj atë ditën kur t'i grumbulloj robrit e mi. Kjo është çështja. Kush e ka frikë Allahut në dynja, e siguron Allahun në ahiret. Kush nuk e ka frikë Allahut në dynja, atë e pret tmerrja e saj dite me gjithë ato që janë përshkruar në Kur'an dhe në hadith profetike. Dhe frika e vërtetë është ajo frikë e cila shoqërohet me punë të mira
dhe me largimin nga punë të këqija. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ne ka treguar në hadithe të sakta. Ne ka treguar në hadithe të sakta gjendjen e besimtarëve të vërtetë që kanë vepruar disa punë të mira në atë ditë madhështore. Dhe ka treguar në tjerë hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu. Thotë 7 veta i strehon Allahu në hijen e tij atë ditë që nuk ka hije përveç hijes së tij. I strehon Allahu kur dielli të vi 1 milje mbi kokët e njerëzve. Kur njerëzit të jenë të etur dhe të uritur në një ditë që është e gjatë sa 50.000 vjet. Kur njerëzit i mbulojnë djersa deri tek veshët, disa për ty t'i mbulojnë plotësisht. Kur djersa e tyre të hiqin në tokë 70 pash e pastaj të ngrihet lart dhe t'i mbulojnë ata deri të t'i mbulojnë kokët e tyre. Kjo është djersa dhe ky është tmerri i tyre në atë ditë. Kurse besimtarët e vërtet nuk kanë asnjë tmerr të tillë, por ata dënë në hijen e Allahut atë ditë që nuk ka hije përveç hijes së tij. Edhe ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam 7 veta të tillë. Po i pari i tyre është drejtuesi i drejtë, prisi i drejtë. Ai i cili drejton njerëzit me drejtësi dhe nuk i hyn në padrejtësi dhe nuk e merr hakun askujt. I dyti është një djalë i ri i cili është rritur në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. I cili është rritur në adhurimin ndaj Allahut madhëruar. I treti është një person i cili ka zemrën e lidhur te ti me xhamit. Do po të shikosh sa vëllezër, njerëz kanë vepruar disa punë të mira, këto punë janë për shkak që Allahu i madhëruar t'i ruajë ata nga tmerrat e ditës. Edhe janë njohur me këto punë. Do të thonë dihet që filani zemrën e ka lidhur te xhamit, gjithmonë ku e gjen xhami. Edhe një person thotë që zemra e tij është e lidhur me xhamitin. Edhe i katërti ose të katërt janë 2 persona të cilët janë dashur për hir të Allahut, nga që ata e duan Allahun e madhëruar. Edhe për hir të tij, për hir të dashurisë që kanë për Allahun, ata e duan çdo person që e do Allahun. Çdo person që e do Allahun, ata e duan. Çdo person që vepron sejdë për Allahun, ata e duan. E thot 2 veta janë dashur për hir të Allahut, që dashuri ka bashkuar edhe në fakt të saj ata janë ndarë. Me këtë dashuri janë ndarë nga njëri tjetri. Thot këta janë 2 persona që meritojnë hijen e arshit Allahut subhanahu wa taala. I pesti është një person i cilit i thot një grua me pozitë ose e bukur, ja të bëjmë moralitet dhe ai thot un kam frikë Allahun. Po çfarë? Kam frikë Allahun. Nga që ka frikë Allahun në këtë dynja, prandaj Allahu e ruan nga tmerrat e ditës. Dhe kjo lloj frike e ndaloi që ai të bjerë në ato gjunafe që ra. Kjo lloj frike është që ndaloi që të bjerë në ato gjunafe që bien njerëzit zakonisht. Dhe i gjashti është një person i cili jep sadaka. I jep sadakan e tij dhe e fsheh. E fsheh derisa nuk e di dora e majtë se çfarë i bë djathta. Domethënë jo vetëm njerëzit nuk e dinë, por nuk e di edhe e majta e tij që është pjesë e tij nuk e di çfarë i bë djathta, sepse ai e ka bërë këtë gjë për hir të Allahut subhanahu wa taala. E ka bërë për hir të Allahut subhanahu wa taala, për këtë arsye Allahu i mëdhëruar e ruan atë nga tmerra së ditës. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ne ju japim juve për të ngrënë për fytyrën e Allahut subhanahu wa taala. Nuk kërkojmë për ju falënderim dhe as shpërblim. E pastaj të Allahu i madhëruar inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ne kemi frikë për tmerrit, për sherrit asaj dite, për ditën e gjykimit, prandaj Allahu i madhëruar, nga që këta dhanë për hir të Allahut dhe kishin frikë atë ditë, Allahu i madhëruar i ruan nga tmerrat asaj dite. Dhe personi 7 është ai personi i cili e përkujton Allahun në vetmi dhe i rrjedhin lotët. E përkujton Allahun subhanahu wa taala në vetmi dhe i rrjedhin lotët. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër. Thot 2 fytyra nuk i prek zjarri, ose 2 sy nuk i prek zjarri. Syri i parë është syri i atij personi i cili ka lotuar në vetmi nga frika e Allahut. Dhe syri i dytë është ai syri i cili bën roje në luftë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Sa 2 sy nuk i prek zjarri. Edhe këta janë persona të cilët i ruan Allahu i madhëruar nga tmerrat e ditës.
Gjithashtu personat që i ruan Allahu i madhuar nga tmerrat e Dita dhe të tjerë, dhe i futën hijen e tij, dhe i siguron ata dhe i qetëson kur njerëzit jenë të smarruar. Dhe këta njerëz që përjetojnë 50.000 vjetëshin, që përjetojnë njerëzit 50.000 vjet gjatë, e përjetojnë sikur të jetë një kohë shkurtër në mes drekës dhe 100 kaq shkurtë përjetojnë gjithë ditën e gjykimit, por shkak se Allahu i madhëruar i ruan ata nga tmerrat e dite, sepse ata kanë punuar dhe janë përgatitur për të ndonjë. Ka treguar AbduRrahim Balla se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush i largon një vështirësi një besimtari në dynja, i largon Allahu atij një prej vështirësive të ditës së gjykimit. Kjo do thotë që kush i largon besimtarëve 10 vështirësi, i largon Allahu 10 vështirësi nga vështirësitë e ditës së gjykimit. Kush i largon 100 vështirësi, i largon Allahu 100 vështirësi nga vështirësitë e ditës së gjykimit. Edhe kush më shumë, Allahu jep më shumë. Dhe çdo kush në të vërtetë ai punon vetëm për veten e tij, dhe njeriu më i dashur tek Allahu është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Ai që është më i dobishëm për njerëzit është njeriu më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Vazhdo pas hadithit thotë: edhe kush ja lehtëson borxhliut borxhin e tij, ja lehtëson atij Allahu i madhëruar në dynjë dhe në ahiret. Edhe kush e mbulon një muslimani një tëmet, ja mbulon atij Allahu tëmetat në dynjë dhe në ahiret. Ndalo pak. Në ditë kur ti vendoset çamurit tradhtarit, kur nxirrin gjunafet hap të njerëzve. Ti thuhet ky është filani, bie filani, ka gjunafet e tij që ka bërë, ti shikojnë gjithë njerëzit, edhe turpsinë e tij ta shohin gjithë përpara të gjitha krijesave. Në ditë një person ja ka mbuluar një tmet një besimtar në dynjë. Edhe Allahu i madhuar në ditë ja mbulon disa tmeta dhe nuk ja shfaq njerëz ato tmeta të barabarta me atë që ka bërë ai në dynjë, si shpërblim që ai e ka mbuluar tmetat e vëllezërve të dynjë. Kurse sot realiteti jonë është e kundërta të vëllezër. Sot realiteti jonë thret të kundërtën. Edhe për të kundërtën Allahu i madhuar ka përgatitur të kundërtën e kësaj. Kush janë nxjerr të këqijat vllajt të tij, janë nxjerr Allahu i madhuar të këqijat në dynjë dhe në ahiret. Dhe kush e gërmon të fshehtën e një personi për t'i nxjerrë atij palarat, ja gërmon atij Allahu i madhuar të fshehtat që në dynjë dhe janë nxjerr palarat e tij edhe sikur të jetë në brendësinë e shtëpisë së tij. Edhe sikur të jetë në brendësinë e shtëpisë së tij, janë nxjerr Allahu të palarat. Ndërsa kush e fsheh një tmet, vllai i tij mbulon Allahu i madhuar tmetat ditën e gjykimit, edhe në dynjë ashtu. Dhe pastaj thot mund hadithit, edhe Allahu i madhëruar e ndihmon robin e tij përderisa robi i tij është në ndihmesën e vëllezërve të tij. Dhe Allahu i madhëruar ndihmon robin e tij përderisa robi i tij është në ndihmesën e vëllezërve të tij. Gjithashtu, për këtyre njerëzve të cilët janë të ruajtur nga tmerrat së dite, është një person të cilin e ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Imam Muslimi nga Abdullah ibn Amr thotë: njerëzit e drejtë, al-muqsitun, të drejtë që ma drejti, tek Allahu janë në disa mimbere prej drite, në të djathën e mëshiruesit, edhe të dyja duart e tij janë të djatha, nuk themi se si. Dhe sot tregon pastaj profeti se kush janë ata të drejtë. Ata të cilët mbajnë drejtësinë në gjykimin e tyre. Ata të cilët mbajnë drejtësinë në gjykimin e tyre, nuk i bëjnë padrejti njerëzve, dhe ta dini që të gjithë ju jeni gjykata. Në qëndrimin që mbajnë dhe njëri tjetrit ju gjykonin mbas atyre gjërave që shikoni ose nuk i shikoni se dëgjoni. Edhe çdo njeri prej nesh ka pjesë në këtë hadith. Ata të cilët gjykojnë me drejtësi mbajnë drejtësinë në gjykimin e tyre, në familjet e tyre dhe në çdo gjë që kanë në përgjegjësinë e tyre. Kjo tregon që këta kanë një gradë të lartë tek Allahu subhanahu wa taala për shkak të drejtësisë së tyre, sepse Allahu i madhëruar e do drejtsinë, edhe në bazë të drejtësisë është ngritur qielli dhe toka. Gjithashtu, prej personave të cilët janë të ruajtur nga tmerrat së ditë janë dëshmorët. Dëshmorët për të cilët Allahu i madhëruar ka përgatitur një gradë të veçantë që se ka përgatitur për çdo kënd tjetër. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton al-Miqdam ibn Ma'di Karim, thot:
Allahu i madhëruar ka përgatitur për dëshmorin 6 gjëra. Allahu i madhëruar ka përgatitur për dëshmorin 6 gjëra. Thotë e para, atij i falen gjunafet me pikën e parë të gjakut që i del nga trupi i tij. E dyta, ai e shikon vendin e tij në xhenet, domethënë momenti që është duke vdekur, para se të vdesë. Shikon vendin e tij në xhenet. E treta, e ruan Allahu i madhëruar prej dënimit të varrit. Në një transmetim tjetër thuhet që e ruan Allahu i madhëruar edhe prej sprovës së varrit. Ndërkohë që gjithë njerëzit do pyeten e do të thuhet kush është Zoti jot, kush është profeti jot, kush është feja jote, dëshmori nuk do pyetet fare sepse gjaku i tij dëshmon për të. E kam pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë pse dëshmori nuk pyetet në varrin e tij, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam pse nuk sprovohet domethënë varrin e tij, thot profeti sallallahu alaihi wasallam mjafton thot shkëlqimi i shpatave mbi kokën e tij si sprovë për ta. Mjafton thot shkëlqimi i shpatave mbi kokën e tij si sprovë për ta. Mjafton që ai pranoi që të japë shpirtin e tij të lirë me bujari për Allahun subhanahu wa taala. Kjo është një prej gjërave që ka përgatitur Allahu për ta, pastaj thotë e katërta, Allahu i madhëruar e ruan dëshmorin prej tmerrit të asaj dite, të ditës së gjykimit. E pesta, i vendos Allahu i madhëruar në kokën e tij një kuror. I vendos Allahu i madhëruar në kokën e tij një kuror. Një gur i çmuar prej kësaj kurore, vetëm një gur i çmuar prej kësaj kurore është më i mirë se gjithë dynjaja dhe çka brenda saj. Vetëm një gur i çmuar te kjo kuror. Dhe i jep Allahu i madhëruar që të martohet me 72 hurije, prej hurijeve të xhenetit. Dhe e bën atë shkak që të ndërmjetësoj për 70 veta prej familjes, prej fisit të tij, që kanë qenë besimtarë normalisht. Kjo është një mirësi tepër e veçantë që ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për këtë lloj grupi njerëz. Gjithashtu, një prej njerëzve të cilët janë të ruajtur nga tmerrja e saj dite, dhe ata janë të shumtë në bazë punës mirë që kanë bërë, është ai person i cili e ruan mllefin e tij brenda dhe nuk e shfaq atë. Kur ai ka mundësi ta shfaqë, edhe ta zbatoj atë lloj mllef që ka nga brenda. Kur dikush të shon, kur dikush të ofendon, kur dikush bën padrejti, besimtari vërtet është ai i cili e ruan mllefin nga brenda dhe nuk hakmerret. Nuk hakmerret. Për këtë ka përgatitur Allahu i madhëruar një gradë të veçantë. Po profeti sallallahu alaihi wasallam, kush e mbledh mllefin e tij për brenda, duke qenë se ai ka mundësi ta zbatojë atë, e thret Allahu i madhëruar përpara të gjithë krijesave të ditës gjykimit. I thot Allahu i madhëruar: "O filan, biri filanit, eja dil përpara të gjithë krijesave. Eja dhe dil përpara të gjithë krijesave." Edhe i thot: "Zgjidh prej cilave hurije të dëshirosh të marrësh merri." Gjithashtu, një prej personave të cilët janë të ruajtur për tmerrjet të asaj dite dhe kanë shpërblim të veçantë tek Allahu i madhëruar janë durimtarët. Thuhet që ditën e gjykimit thret një thirrje dhe thotë të ngrihen ata persona të cilët shpërblimin e tyre kanë tek Allahu i madhëruar. Ndërkohë që të gjithë njerëzit janë të shënuar, të ngrihen ata persona të cilët shpërblimin e tyre kanë tek Allahu i madhëruar dhe ngrihen durimtarët. Kusht Allahu i madhëruar na bëj prej tyre. Ngrihen durimtarët edhe e shohin njerëzit shpërblimin e madh që ka dhënë Allahu për ta në ditë shpërblim të papar, të pakufishëm, sepse Allahu i madhëruar ka përgatitur për ta një shpërblim madhështor. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Durimi, Allahu i madhëruar thot, Allahu i madhëruar ka përgatitur dhe ja shpërblen durimit në njeriu për durimin e tij pa llogari. Kur ti shikon njerëzit shpërblimin e madh që të kenë durimtarët do ndronin sikur të ktheheshin në dynja, edhe t'ju pritesh mishi i tyre me gërsher, topa të bësh mishi, vetëm që të arrini këtë lloj mirësie të madhe që u jep Allahu subhanahu wa taala durimtarëve. Durimi. Çfarë është durimi? Lutë Allahu në madhurën e adhurojë ata. Gjithashtu një prej personave që i ruan Allahu i madhëruar nga tmerrat e saj dite dhe kanë shpërblim në ditë janë muezinët, ata të cilët e thresin ezanin për hir të Allahut i madhëruar.
ata të cilët e thesin ezanin në kohën e vet, sepse muezinët janë besnikë dhe u është besuar thirrja e vërtetë për të ardhur në namaz. Dhe kur ata e thresin në kohën e vet, jo para kohës së vet, atëherë Allah i madhuruar ka përgatitur për ta një shpërblim të madh. Dhe ky shpërblim është që ata janë më të gjatë se njerëzit e tjerë. Keni parasysh në kallabullik të madh ku njerëzit janë të zhytur tek fryma e njëri tjetrit, ata janë më të gjatë se të tjerë dhe nuk kanë tmerrë të shkan të tjerët. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, njerëzit që kanë qafat më të gjata ditën e gjykimit janë muezinët. Ata të cilët i thrisin njerëzit në shpëtim. Këta janë disa njerëz, të cilët Allahu i madhëruar i ka veçuar në ditë. Dhe çdo kush që bën një vepër të mirë, ai ka për ta gjetur shpërblimin e saj edhe mirësinë e saj në ditë. Dhe kush bën një vepër të keqe, ai ka për ta gjetur sherrin e saj në ditë. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kush e bën një vepër të mirë, sa një thërmi ai ka për ta gjetur shpërblimin e saj, dhe kush bën një vepër të keqe, sa një thërmi ai ka për ta gjetur dëmin e saj. Që Allahu na madhuar na ruaj nga çdo e keqe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhe zëndëruar, po i vjen fundi dhe muajit Ramazanit. Dhe ne nuk e dim se si është gjendja jonë tek Allahu subhanahu wa taala. Nuk e dim a jemi prej atyre që do na thuhet agjërimi jote është pranuar, edhe punët tuaja janë pranuar, dhe gjunafet tuaja janë falur, apo do jemi prej atyre personave të cilët do të përplaset agjërimi pas fytyrës tyre, e do të thuhet nuk meritoni asgjë, sepse nuk e keni kryer siç duhet, nuk keni larguar nga haramet, nuk keni kryer detyrat e Allahut subhanahu wa taala, a do jemi prej të parë apo prej të dytëve? Kjo është pyetja që duhet të bëjë çdo njeri prej nesh. Edhe selefët i luteshin Allahut më dhëruar 6 muaj para Ramazanit, që to mundtonte mbritjen e Ramazanit. Edhe 6 muaj pas Ramazanit i luteshin Allahut që to pranonte ata. Dhe mirë për atë që mendon, mbasi ka marrë Ramazanit, se ai ka kryer çdo gjë, dhe është edhe e ka plotësuar çdo gjë, edhe ai është fitimtar, sepse ai është mashtruar veten e tij. Edhe mirë për atë që mendon se ishte shkatëruar, dhe mirë për atë që ka humbur shpresën tek mëshira e Allahut, besimtari vërtet duhet të jetojë me mes të dyave. Dhe çështja që gjithmonë rritet në fillimin dhe në fundin e Ramazanit vëllezër është çështja e fillimit dhe mbylljes të muajit se si do jetë. Edhe unë desha shkurtimisht t'u tregoj, t'u rikujtoj për atë që kam thënë para se filloj muaji i Ramazanit, që ta kemi parasysh. Që unë të heq barrën time mbi supët e mia, që mos më thotë Allahu ditën e gjykimit se s'e ke transmetuar. Pastaj çdo kush të zgjidhë për veten e tij çfarë të dëshirojë, sepse çdo kush do jap llogari për veten e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, agjironi kur ta shikoni atë, edhe çeni kur ta shikoni. Dhe nëse nuk e shikoni, kërconi muajin 30 ditë. Ky është parimi i Islamit, të cilin e kemi shpjeguar në një hutbë të veçantë, edhe vitin e kaluar kemi shpjeguar, dhe kjo është thjesht vetëm rikujtim. Për të cilën ka rënë dakord ummeti Islam, që muaji Ramazan njihet ose me shikimin e hënës, ose me plotësimin e 30 ditëve. Mënyrë tjetër nuk ka. Kush pretendon në mënyrë tjetër, ai ka dalë nga rruga e muslimanëve. Ai quhet bidatçi, ai quhet i humbur, ka humbur rrugë, ka devijuar nga urdhëresa profetike, në cilën profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë ne jemi një ummet që nuk llogarisim, nuk hesim me llogaritje, ka thënë muaj është kështu, domethënë 29 ose kështu 30 apo me gishta. Por do të treguar njerëzve që fillimi dhe fundi i Ramazanit njihet në forma të thjeshta. Kjo është e para. Kështu që besimtarit vërtet nuk i takon të hesin me kalendar. Sepse kalendari e përcakton mbarimin e muajit të Ramazanit jo në bazë të shikimit të hënës ose të plotësimit të 30 ditëve nëse nuk shikohet hëna, por domethënë e përcakton me anë të llogaritës astronomike që në fillimin e vitit hënar. Dhe kjo nuk lejohet për Islamin. Kjo në atë parë nuk lejohet sepse kjo bën kundërshtim me hadith profetike. E dyta, kjo është gënjeshtër. Sepse Ramazani mund të jetë me 30 ditë, kurse kalendari do ta ishte me 29. Në një kohë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka lidhur muajin e Ramazanit me shikimin e hënës, se ka lidhur me kalendar. Prandaj nuk i lejohet besimtarëve të ecin në kalendar.
Kështu që kalendari ka caktuar që Ramazani është me 29 ditë dhe ka caktuar që ditën e 30 që i bie data 30 gush është Bayram. Po kjo domethënë është çështë gajbi, këtë ditë di vetëm Allahu i madhuar. Ka mundësi që ditë të Bayram, ka mundësi mos jetë. Kjo varet nga shikimi i hënës. Shikon datën 29 gush do shikohet në darkë. Hëna u duk hëna nesër Bayram, nuk u duk hëna nuk është Bayram. Është Ramazan. Edhe kush e çel në ditën e 30 ai ka lënë një ditë Ramazani pa agjëruar. Edhe tek Allahu do pyetet para ditë. Dhe çështja e dytë është që ka lidhur me këtë pikë. Historikisht, këtu në Shqipëri, njerëzit kanë hecur një lloj çorbe në çështjen e Ramazanit, dikush hecë me vendin e vet, dikush hecë me Arabinë Saudite, dikush hecë në një vend tjetër. Dhe unë kam shpjeguar këtë çështje në hutbë dhe kam thënë që në këtë çështje ka dy mendime dietarësh. Mendimi i parë është që muslimanët do hecin me vendin e vet dhe kanë përshëllim me vendin e vet jo më lloj gastronomike. Por dalin në çdo vend vetë shikojnë hënën, e pan hënën agjojnë, nuk e pan hënën, domethënë pa pan hënën çelin ose agjojnë sipas nëse është fillim ose mbarim, edhe duke shikuar hënën ose duke plotësuar muajin, bëjnë një të gjë gjithashtu, nëse është fillimi agjojnë, nëse është funi domethënë në të kundërtën. Ky është mendimi i parë i cili thotë çdo vend ka shikimin e vet hënës. Kurse mendimi i dytë është që po pa në një vend të botës, atëherë ky mjafton. Domethënë edhe kanë bërë të gjithë muslimanët ta gjojnë. Fatikisht ky mendimi i dytë nuk ka qenë i njohur tek selefët. Mendimi i dytë nuk ka qenë i njohur tek selefët. As nuk është transmetuar në hadithe të sakta. Përkundër në hadithin e saktë që transmeton Kurejbi nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, tregohet se Kurejbi shkojnë në Sham, tek Muawi radhiyallahu anhu para Ramazanit dhe kapi Ramazanin në Sham. Domethënë në Damas. Dhe pastaj është kthyer përpara se mori Ramazanin në Medinë. Tek Ibn Abbas. Dhe pyet Ibn Abbas se i thot kur e pas hënën te Muawiye, thotë e pam natën në xhuma. Edhe por ju kur e pas, thot Ibn Abbas ne pam natën në shtunë. Thotë ne do agjërojmë derisa ta shikojmë hënën ose domethënë ta pasojmë muajin. Edhe i thot Kurejbi, a nuk të mjafton shikimi Muawiyes, se Muawiya ishte halifja, ishte prisi i besimtarëve. I tha Ibn Abbas, jo, kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Jo, thot nuk mjafton shikimi Muawiyes, thot kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, domethënë që çdo kush që të duhet të ecë me shikimin e vet. Dhe pse ishin dy qytete të një shteti të vetëm. Domethënë Medina, edhe Shami i përkisin halifetit islam. I pari shteti ishte musliman, ishte besimtar, ishte sahabi, ishte një devotshëm, për cilin ka lavdëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. E megjithatë Ibn Abbas thotë jo, kështu na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, çdo vend ka shikimin e vet. Kështu që ky është mendimi i saktë. Megjithatë ne deri vjet kemi ecur me mendimin tjetër, jo sepse unë kam besuar në mendim, por sepse gjithë njerëzit kanë ecur me mendimin e dytë. Edhe ky mendim i dytë ka qenë i konsiderueshëm te dietarët dhe ngelet i konsiderueshëm te dietarët dhe i respektuar, që nëse shikohet në një vend, mjafton për gjithë, edhe pse për mua ky nuk është mendim i saktë. Por përdesë është mendim që bazohet në argumente dhe ka disa lloj argumentesh të përgjithshme, edhe pse nuk janë të qarta, edhe dietarët kanë thënë që është çështje e ijtihadi, nuk kam dashur që të bëj problematika në lidhje me çështjen e ijtihadi. Prandaj kemi ecur këtu por mirë po që vjet Hoxhallah ka ndalë dhe ka thënë hap të zi që ata do ecin me llogaritë astronomike me kalendar dhe nuk mund të dimë më fare as për mendimin e parë as për dytin. Por do ecën me mendimin e bidatit. Dhe për këtë arsye un kam thënë përdes që do ecën me bidatin, un nuk jam dakord me bidatin. Edhe unë jam i pastër tek Allahu i Madhuar dhe po ua transmetoj. Edhe po transmetoj çdo njeri për ju që ka përgjegjësinë vet tek ata që ka pranë tij. Edhe ditën e gjykimit nuk mbaj përgjegjësi përpara Allahut nëse dikush e çel, edhe ju nuk e keni transmetuar duke e ditur, duke e parë që është Ramazan, nëse është Ramazan. Ua kam dhënë lëmbi qafa tuaj çdo njeri bëj çfarë doj për veten e tij. Edhe për ata që ka pranë tij. Përderisa Hoxhallahu zgjodhi një mendim të tretë, dhe shfaqen hap të zi, dhe thanë me paturpsi më të madhe që ne do ecim me kalendar, duke e ditur, duke qenë sigurt që ky është kundërshtimi i hadithit për profetin sallallahu alajhi wasallam, dhe kjo është bidat e fe, edhe këtë ka kundërshtuar gjithë ummeti islam, e ka treguar xhmaun mbi 10 dietar. Atëherë unë them mendimi i saktë është ai që ka treguar, është treguar në hadithin e Kurejbit nga Ibn Abbasi që çdo vend ka shikimin e vet. Kështu që ne me lejen e Allahut do dalim datë 29 darkë për të shikuar hënën. Po e pam hënën, nesër është Bayram. Po nuk e pam hënën, nesër nuk është Bayram. Nuk është problem, e shikojmë ose shikojmë ne, mund dalin do të bëjë të tjerë në çdo vend shikojnë në vendet trevat tona, në vendet tona, nëse shikojnë hënën e parlim shikimin e tyre. Nuk është kusht të shikojë unë dikush tjetër prej nesh, që janë kund xhami, mund ta shikojë dikush tjetër që ndodh në vendin tonë,
po që se shikojnë hënën, ne pranojmë dëshminë e tij dhe në bazë të dëshmisë së tij mund ta çelim. Por nëse nuk shikohet hëna, nëse ne nuk e shikojmë hënën, atë ne nuk kemi punë fare me shikimin e hënës në vende të tjera, sepse çdo vend ka shikimin e vet. Dhe logjikisht nuk funksionon ndryshe. Mendo pak sikur mos ekziston as celular, as mjetet moderne me radhë kur njerëzit ishin në thjeshtinë e tyre që kanë qenë 100 kohë në profesorëm deri para 100 vjetësh. Si do merrte vesh në Arabi Saudite që mesë është bëra në Shqipëri? Si do merrte vesh? Nuk kishte shans për të vesh. Kështu domthon, ky mendim mjafton që të kuptosh ky mendim është i gabuar, edhe pse domthon është i respektuar si mendim. Që ky mendim në të vërtetë ka dalë tash shekullin e fundit. Kurse dikur e kanë bërë diskutuar dietar, por në formë teorike, se në formë praktike askush nuk e ka zbatuar dot. Se nuk u zbaton dot. Domethënë nëse shikohet për shembull në Bagdad, a ka mundësi të lajmërojnë në Spanjë, deri në Spanjë që ka qenë shteti islam në Andaluzi, tu lajmëron të brenda natës, domethënë që ne kemi parë në Bagdad ose kemi parë në Spanjë për ne agjorni Bagdad ose çeleni, ka shans. Kështu që ky lloj mendimi në të vërtetë ka gjetur zbatimin tani, edhe po u them. Ajo çështje që nuk ka qenë fe për 13 shekuj, nuk mund të jetë fe shekullin e 14 të Hijrit. Ajo fe që nuk ka qenë fe dikur, në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam nuk mund të jetë sot fe. Kështu nuk është kjo e saktë. Dhe njerëzit në përgjithësi këtu në Shqipëri kanë hecur që po agjorin Saudinë në dëgjojnë, po çelin Saudinë të çelin. Dhe kjo është gabim fatisht. Dhe për këtë gabim përgjithësinë e mbajnë hoxhallarët. Sepse ata kanë mësuar njerëzit në këtë formë dhe nuk ka asnjë argument fetar, që thotë që njerëzit duhet ta gjojnë Arabinë Saudite. Përkundazi mendimi i dytë që flet, për cilin po flasim, thotë, po u pa në një vend islam kudo qoftë, domethënë nëse shikohet Kim, për shembull, dhe nuk shikohet Arabi Saudite, çfarë do bëjmë? Sipas mendimit dytë, nëse shikohet në Kim dhe nuk shikohet në Arabi Saudite, ne kemi detyrë ta gjërojmë. Ndërsa ai që bën njerëzit sot është po pa në Arabi Saudite, agjërojnë, po s'pa nuk e gjërojnë. Ndërsa vetë Arabi Saudite nuk hesë me këtë lloj mendimi. Unë kam qenë vetë në Arabi Saudite në vitin e dytë, kam qenë në shkollë. Kur kam qenë në universitet. Kam qenë në vitin e dytë, edhe më kujtohet fillimi i Ramazanit, ose po prisim fillimin e Ramazanit. U pa hëna në Jordani që është kufimi i Arabisë Saudite dhe në disa shtete të tjera, kurse në Arabi Saudite nuk u pa hëna. Edhe Arabia Saudite nuk e filloi agjërimin. Madje më kujtohet, kemi qenë në klasë, disa shok filluan ta agjërojnë sepse agjonte Jordania, kurse unë vetë nuk fillova. Edhe shumë tjerë nuk filluan agjërimin, duke ecur që çdo vend ka shikimin e vet hënës. Kështu që këtë lloj mendimi, që çdo vend ka shikimin e vet dhe vetë Arabia Saudite, domethënë e ka, edhe mendimin e tjetër domethënë që po pa një vend vlen për tjetër vend, edhe vetë Arabia Saudite nuk e ka. Kështu që ne hesim një lloj mendimi i cili në të vërtetë këtu është përhapur domethënë në formë spontane, por jo se në të vërtetë ka vërtetësi nga ana argumentimi. Prandaj, e vërtetë dhe drejta është që ne duhet të shikojmë hënën vet. Edhe do dalim disa njerëz për të hequr përgjegjësinë e tjerë. Edhe do ta kontrollojmë hënën. Po doli hëna, alhamdulillah. Nuk doli hëna, është Ramazan. Pa vëre pas se kush na kundërshton. Kundërshtoi kalendari apo jo kalendari apo xhollar apo jo xhollar, si ta kemi qejf, çdo kush do të llogari për veten e vet për Allah subhanahu wa taala. Kjo është çështje që desha të sqaroj dhe nuk desha që të bëhet në hyrje pas sqaruar se kjo është shumë e rëndësishme, sepse në ditën e vijim ne presim përfundimin e muajit Ramazanit dhe çdo njeri për ne do marrë përgjegjësi për Allah për agjërimin e tij. Çfarë do bëjmë ata? A do ta plotësoj siç ka urdhëruar Allahu apo do t'i bëj qefin atyre njerëzve të cilët duan të bëjnë qefin qafirave? Po them të llogjë sepse nuk e ndalon komunitetin musliman që ta ndryshojë kalendarin vetëm se mësomi për shqevin shtetit, asgjë tjetër. Sepse ka mundësi shumë bukur siç bëhet në çdo vend arab. Ti thot shtetit, ne kemi dy mundësi, o të martën o të mërkurën shbëram. Pra mundet që ta lini pa lidhur të llogjit, po mos e ndani çështë kur ditë festave nga ana zyrtare, derisa ta sqarojmë siç bën ti vendet arabe. Ne përveç gjithë tjerëve, thotë kërkon shteti që në fillim vitit që ne vendosë brenda do ta vendosim mos i prish qefi shtetit. Kurse festa më problem se prishet qefi, se prishet rregull dhe festë. Ka gjë. Rëndësishme mos i prish qefi shtetit. Kjo është kryesorja. Edhe ne pastaj hoxhallar që mbrapa komunitet musliman, edhe muslimanët vetë tani para Ramazan, dalin me pus kuqe gjithë ne. Në rrot shumë bukur atë. Kjo që ka feja islame. Atëherë u them, të gjithë atyre që kanë studiuar në vendet arabe, po u them, ne transmetojeni. Të gjithë atyre që kanë studiuar në vendet arabe dhe kanë mësuar në shkollë, që fillimi dhe mbarimi i Ramazanit njihet me shikimit të hënës ose me plotësimin e muajit, do të them pijani lëngun të mësimit që keni marrë.
Sepse ju po i shkeni me këmbë të mësime që keni marrë atje po i shkeni sot. Madje ato fetva që i keni mësuar që i keni dhënë deri vjet, ju i vjen duke shkel vetë sot me këmbë ato. Prandaj pijuni lëngun aty se nuk u bën dobi tek Allahu subhanahu wa taala. Ju sallallahu alaihi wa sallam.